Njoni tha, ma bë, tha, bobën me tesha Spider-Man. Valloj u që dita. Dyshyr se a di merr pak pa lidhje, aty se kur e posha ai këgja burrë, da ke. Tash ja bëjsha gole që ape lip nonën. A di si çka m'ja bo nonën. Po, po në mi kish dek, shqyqere, së më munoj. A ja bone ti bobën me... Po, ja bona. Si Spider-Man? Po, ja bona. Për migrant. Po, pa ti në A u më luaj krejt me maskë me krejt? Ja, po në të hek maskën, gjithë maskës. A ti më po pak që pjesë. Ti më po pak. Po. Po, shë, bë të shefqet për migrant si Spider-Man. Po, tash, qështu, qështu kërkesa, unë nuk, se kam gojla, a din... Okej, uh, atëherë, me neve po ashtu është edhe studenti i pikturës. Po, unë jam uh, Alexander Axel. Alexander e ki emrin a? Po, është emri artistik. E kështu që ki për një me? Sefer. Emrin e babgjyshit. Se po më kanë thirrë ka shpia. Okej. Mirë, mirë, Sefer, mirë se erdhe. Mirë se e gjeta. Alexander. Po, Alexander, ma mirë. Hajde ose Sef, atë se kena kriju konfidenca. Qysh do që ti vendos për mu s'ka problem. Po, veç në pikture që sa Aleksandër, kështu e thërëm Sef. Okay, nuk e kam të loshe, sa... Së më vje morë edhe që kam emrin, nuk e kam gojë. Pse ke vendosë pro, a, më the, emër artistik. Po, emër artistik, është se... Qysh po shkon piktura, po më ti cilën vit je? Mirë ka dorë Zoti, mirë ato shkuan, mirë pa ecë, pa bohet, unë pa pikturoj ka shpia. Okej. Do më thonë ka 20 në ditë e shes. Çka shet? Piktura. Ku mëre? O, ja, piktura që i të në flokë. Ku mëre në Kosova? O, 100 euro copën e kam, kesha ke. Unë se kam gojle, apo piktura jasë. Çka shet ti për 100 euro? Po lloj, ma shumë portretet familjare të biznesmenave. A dhe vjen, thot, okay. ma bjen një fotografi të keqe, thot, piktura ma bobën edhe nonën, boba zakonisht me një kapësh të borë me dhe musteqe, një nonë e harxhume, edhe e qenë zyra e aty. Okay. Bile më kujtohet një rast, ma, ma boni një një farë biznesmeni, tha, piktura ma tha bobën edhe Skënderbeun kështu t'ja qi dorën. Bobën me Skënderbeun? Po, po unë jam habit, ja kom qitë për krenarën bobës tina. E mi ka dhonë 200 euro bakshesh, tha veç që ma ke bo bobën si Skënderbeu. Au, ja pas ke gëzu zemra. Po ja kom gëzu fort, unë njëherë i thash vëllai, i thash, a po do me ta bo edhe një? Aha. Tha ju, tha s'ka nevojë se bën ma mirë që shtë. Thash, a ta bëj një bobën me shpat. Pa i boba i ti shkon pak ma i shkurt, dhe në zemër, tash shpata Skënderbeut ka gjë e madhe. Po ja tha ja shpatën leje, tha bëllë për krenarja. Okej. E që shtë? Ti pse ke vendos me shku në pikturë? Po Tani, ne ke pas njëri një ondër, tha, ti ama pse ban që tha- kom dhuntia, po? Po, dhunti e kam, dhunti e kam si i vogël, kam pos marak me vizatuan. Edhe po vjen një ditë njëri tha ma bë tha bobën me tesha Spider-Man. Valloj u çudita. Dyshyr se a di merr pak pa lidhje, aty se kur e posha ai këgja burrë, da ke. Tash ja bëjsha gole që ape lip nonën. A di si çka m'ja bo nonën. Po, e, po në mi kish dek, shqyqere, së më munoj. A ja bone ti bobën me... Po, ja bona. Si Spider-Man? Po, ja bona. Për migrant. Po, pa ti në A u më luaj krejt me maskë me krejt? Ja, po në të hek maskën, gjithë maskës. A di më po pak që pjesë. Të më po pak. Po. Po, bë të shefqet për migrant si Spider-Man. Po, tash, qështu, qështu kërkesa, unë nuk, se kam gojla, a din...